Ndruar shikues, ju për shëndes është gjiroja e fundit në Albimal Super League dhe përballja ndërmjet Liris e Llapit tashmë. Ja, vertikalizimi për para, mundësia për Lirin, rast shumë i mirë për të realizuar dhe bjene zero. E mirë po, me gjasë, pati, pozit jash loje, i pavlefshëm goli i Fluturim Domit. Në kampionatin e Republikës Çeke, ja mundësia për Llapin, rast shumë i mirë. Blokohet Hyseni në momentin e fundit. Minuta e 9, rasti i parë serioz në drejtim të portës Drilon Hodajt. Vertikalizime, Hyseni provon me shumë fatë vendasit, edhe një mundësi e radhës për të bdykura të realizuar në pas ndeshje, temtime të majtën. Edhe njerë poshojmë rasin se cilin e pati Albin Kapra. Mundësia tani për Llapin, vjen goditja. Një kërcënim atje nga Kashjani. Pasemi mirë, për e këpaj që faraste për Lirin. Del në ko për tjere Vokli Laroshi. A që të rikëtin dobi në pronsi Musaferët. Ahmet Hyseni, tjetër topër Hyseni dhe me pas realizon Ramadani. Minuta 28 për baljes, Llapi është në avantaj. Pamë dhe reagimin e Tahir Batatinës pas golit realizuar nga Arbnor Ramadani. Goditje sakte ti. E këpaj vjen goditja mbi porç, shkon topi, një tendim nga distanca, provoj Likaj, mirë po nuk arriti që të rrezikoj portën e Vokli Laroshit. Topi në zonën e Safire, vjen goditja, çfarë pritje ishte kjo nga Vokli Laroshi. Tjetër kërcënim i vendosve. Sove Rojes nuk ka ku, këtu mbyllet pjesa e parë, zëra me një përë. Këtu pjesh në zonë dhe realizon Liria. Minuta 52 të balavacimit. Shënon Suheb Berisha. Rritje sakt me kok. I patën edhe një apo dy tentime tjera vendasit. Ja ku barazohet rezultati në 1-1. Sakt me atë goditje ishte Suheb Berisha. E këpaj kontrire të pali joshme, Sove Rojes, Muhammed Hyseni, Muhammed Hyseni, djallë të fuqirshme, jarë shportës të Hodajt shkon. Rasti i 4 apo i 5 në ndeshje për Muhammed Hysenin. Qëndër pasimi, Muhammed Hyseni dhe Janoze. E kam të letë që të shënojë për e përsinë sërishme të Llapit. 1-2 rezultati. Minuta e 63 balafaqimit. Asistuas Muhammed Hyseni, realizuas i golit Ahmed Januzje.
Sa po yri në loj, Ahmed Januze, 35 vjeçar është tashmë. 25 minuta e fundit të Ballavaçemit, Ramadani. Vukri, pasimin e qendër, dhe është autogol të ndëruar shikues. 1-3 rezultati. U devijua topi nga Sisoko me gjas, duke përfunduar në rjet. Ërsa në këtë Ballavaçem Llapianët kanë avantazh tani prej 3-1. Ja kjo goditje qendrore, pret portieri Laroshi. Po shohim krosimin, goditje me kokë. 4-1 në favorin e Llapit Shënon. Më në fund Muhamet Hyseini. Disa raste i pati Hyseini, që tani është në kuotën e 25 golave të realizuar. Shohim më njerë Vokri me super krosim për Hyseinin. Djarë Vokri te... Muhamet Hyseini, Januze, pasimet i sak për Gashjanin, Gashjani, Lëvizje mire ti, Elvir Gashjani, tenton pasimin e qëndër, do tjetë vetëm korneri, shtati. Do tjetë penalti. Minuta e tretë shtesë. Muhamet Hyseini, e sa goditja, 5-1 rezultati për Llapin, goli i dytë për Muhamet Hyseinin, 26 këtë edicion të garave. Njëzete gjasht gola të realizuar nga Muhamet Hyseini. Një e realizoi në minutën 83, dytin para pak shanseve nga pika e bardhë. Top golashënues në elitën e futbollit tonë, Muhamet Hyseini, për të cilin ka disa oferta. Ramadani, autori golit të parë në këtë ndeshje, dhe këtu mbyllet përballja. Liria Llapit 1-5, fitore bindëse e Llapit.